të procesit dorador. Në këtë konsensus udhëhoqi opozita. Dje tashmë se Partia Demokratike nisi pjesëmarrjen në këtë proces e dënuar verbalisht dhe marrëzisht me gjithë të qëndrim të Tiranës. Partia Demokratike që në orët e para të fillimit të punës për reformën drejtësisë gjerdhe një orë para votimit të saj, punoi pa u lkundur, përballoi pa u përkulur të gjitha presionet. Një rol thelbësor ka luajtur mbështetja e fuqishme, si dhe qëndrimi vendosur pro konsensus i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe kryetarit saj, që është dhe kryetari i Parlamentit, zotit Ilir Meta. Humsi më i madh dhe më i turpshëm është Edi Rama, kryetari i opozitës, njeriu që nxori përleckash nga bashkia Edi Ramën dhe që s'ka burris, se desha me po më shkon të goja keq, të balafaqohet do njëherë me te. Jule aty balë për balë, kanë shi dhe shqiptarë të panë. Njeriu që po vjen, i gëzuar, i qeshur, i sinqert, për shërbimet që i bëri Partia Demokratike dhe ai vendit, dhe njeriu që iken, i cili, ja vesh sa nuk jam balë me vrapë, për të larguar nga mediat. Sali, unë kam 3 vjetë këtu edhe është era parë që e përgatit me shkrim, tamam si ata dëshmitarët e rem që përgatit eshin me shkrim kohën e partisë të adet parë që mos i kapte në kundër thënë e gjukata. Dhe mirë ke bërë se tani që kaloi paketa kushtetuese do duhet bësh disa fjalime me shkrim para shikoj unë. Se reforma vazhdon edhe si dihet se ku do jesh dëshmitar në të ardhmen. Për sa i përket asaj dytës, për këtë partinë e dytë, tëndën, një gjë të them Sali, atë djalit që ke lënë roje aty, o jepi lirin, o thuaj që mos ankohet se nuk e lë ti, se na bën qesharak të gjithëve, se opozitën e duam të gjithë dhe urime përfitore. Unë duhet falëndëroj kryesinë e parlamentit që sot e bëri ditë pune. Me vendimin tëndë për të shpallë ditë pushimi, një ditë si kjo, të cilën të gjitha mediat ta lidhin me një ngjarje personale tëndën, edhe unë i uroj 100 vjet jetë djalit edhe shëndet, por ky është një akt fys për të gjithë shqiptarët. Ti nuk mund të bësh lidhje të tilla, se pastaj do presim ditëlinën tënde të bëjmë pushim, ditëlinën e doktoreshës të bëjmë pushim, ditëlinën e linzës të bëjmë pushim, dhe këto janë çmendurira. Fakti që ditë pushimi ti bëre fjalim me shkrim tregon se sa shumë i lumtur je që kaloi reforma, po mos u mërzit, e kaluan paketën kushtetuese, edhe siç e kam thënë, ashtu do bëhet. Do ta shikosh vetë se si të tërë prokurorët dhe gjykatësit që janë të lidhur mbas trungut tënd, do ikin aty ku e kanë vendin dhe do pastrohet pallati i drejtësisë nga gjithë llumi që mblodhet ti. Kjo është e sigurt. Të tjerët pastaj ja lëm kohë Sali, përgatitur për më shumë fjalim me shkrim. Dgjoj mua se do të duen. Se pas prokurorëve gjukasve e ka lumi politikës. Përgatitur mirë, se po të garantoj që do përfundosh atje ku është miku jytë pompa, sepse a i ka 100% e krimeve dhe lidhjeve tua kriminale, ndaj dhe je i pashpresë. Me të procesit dorador